Institucionet e sigurisë në Kosovë po heshtin kërshi informacioneve të dalja nga Shërbimi Inteligjent i Shqipërisë se kosovarët kishin bërë plan djegjen e objektit të Parlamentit të Shqipërisë më datë 8 qëshor, kur edhe po zhvilloi protesta e opozitës. Top Channel ka adresuar qysh të mërkurën kërkes për konfirmimin e këtyre informacioneve në agjencin homologe, Agjencin Kosovare të Inteligjencës, si dhe Policinë e Kosovës, me gjithë këtë nuk janë përgjigjur. Në informacionin e dhënë ka agentit e infiltruar brenda strukturave organizative të protestës, thuj se një grup paramilitari e ardhur nga Kosova po trevat e tjera etnike të Shqipërisë, të përbër nga njerëz me formim ushtarak, kishin për mision djegjen e kuvendit. Por si e vlerësojnë monitoruesit e sigurisë në Kosovë, rrjedhje në informacioneve nga institucioni më i lartë i sigurisë shesh. Fatkesisht politika në farmyre ndërhyn apo për interesat saktuara politike, hedhen zjarë në publik, të përqojnë pasiguri të qytetarët, që pastaj në fund mund të ndodhë që i tërë operacioni, i tërë kjo rast më dhonë të mos prodhoj dhe në rezultat apo përgjegjësit e mos vinë para drejtësisë, pasi që tani më të njëjtit me siguri që kanë marrë informatën se janë duke hetuar. Miftara i thotë se grupet paramilitare në një shoqëri demokratike nuk e kanë vendin, andaj zbardhja e rastit është mos e nevojshme. Këtë trekën që i shteteve tona mes Shqipërisë, Kosovës dhe Maqedonisë duhet të jenë mësy hapur, duhet të hetojnë këtë rast deri në fund, njërë që pastaj personat që potencialisht kanë planifikuar një sulm të tillë, sigurisht që duhet të vijnë para drejtësisë. Shoqëria civile vlerëson se këto informacione do të duhet të mbeteshin të pathëna për publikun dhe presidenti Ilir Meta raportimin para komisionit hetimor ta bënte më dyert të mbyllura. Alberta Ashani, Top Channel, Prishtinë.